janë zburimi që mund të bëjë edhe i komente dhe pyetjet e ti për çdo paqartësi. Zot Berisha ka deklaruar disa herë që gjithë ato persona që janë lërguar e kanë derën e hapur për të ardhur në Partinë Demokratike si fraksion, por ndërkohë Juve ju ka akuzuar si partia Tau-Tau, pra e lidhur me pushtetin. Do e një koment nga na Juve, përse ju sulmoj Zot Berisha? Zot, unë kam thënë disa herë dhe përsëris prap që me Zotin Berisha dy rruka. Nëse je kundër ti, je armiku ti dhe të sulmon pa pas asnjë lloj rezerve, ndryshe duhet t'i nënshtrohesh atij, ti jesh aty dhe ashtu siç edhe ka ndodhur me edhe me deputetët e tjerë, të cilët i ka sulmuar pa fund, nuk ka lënë më pa i sulmuar, dhe në momentin që ju nënshtruan dhe shkon aty, ata ishin burrat më të mirë, ishin të nderuar, ishin nuk ishin më ata që dikur kishte shar. Kështu do të ndodhte edhe me mua nëse do të veproja si kolegët e mi, por ja që unë kam zgjedh një rrugë tjetër, të qëndroj asaj rrugë që kam nisë që në fillim, të jem koherent me ato çfarë kam deklaruar dhe të mos marr mbrapsht asnjë fjalë nga ato që kam zier dhe asnjë vendim nga ato që kam marrë në të shkuarën. Pra bashkëpunimi me zotin Berisha është i pamundur për ju. Personalisht me mua po. Edhe një pyetje të fundit, sepse e po pret edhe burimi, mos ndoshta në mënyrë indirekte, i shërbeni edhe qeverisë zoti Kaplanaj për të maksimizuar vota, sepse i bie që vota opozitës për fragmentarizohet. Kështu. Ne nuk i shërbejmë në asnjë mënyrë qeverisë, ne synojmë të marrim votat, ato votat të cilat nuk shkojnë as tek zoti Berisha, as tek zoti Rama, po është një pjesë votash të cilat fatkeqësisht vitet e fundit janë duke u rritur në numër dhe në sasi, kështu që ne synojmë të marrim ato vota të ati elektorati që nuk e gjen vendin as veten as te Berisha dhe as te Rama, dhe kështu që do të thotë marrim një sasi votash të cilat nuk i çojmë as majtas dhe për të bërë një qeveri me Edi Ramën, por i marrim ato vota për të bërë një qeveri të djathtë në një koalicion me partitë e tjera të djathta. Kështu që nuk kemi se si ti shërbejmë qeverisë. Burimi, e kam gjen zburimin në këto momente, burimi ti besoj i ke ndjekur gjithë zhvillimet që ndodhen gjatë fundjavës, djathas 1912, një parti që krijohet me ish përfaqësues të lartë të Partisë Demokratike dhe që synon elektoratin e saj jo vetëm të majt, jo vetëm të djath, por edhe të pakënaqur ose elektorat gri. Futemi me njërë në temë, komentin tënë, cili është në impyrin që fse ke? Po shko.